Edhe një pyetje e fundit që lidhet me luftën në Ukrainë, zoti Gonçarenko, ne e përcjellim përmes raportimeve kryesisht të mediave ndërkombëtare, por në realitet, çfarë po ndodh? Si do ta përshkruani ju gati 2 vite e më shumë se sa që vazhdon kjo luftë, pra që nga shkurti viti 2022? Është një tragedi e madhe. Janë shumë njerëz që janë vrarë. Çdo ditë janë tragjedit e njerëzve, por Ukraina nuk ka për të dorëzuar. Ne e ndalëm Rusinë që askush nuk na besonte dhe do ta mbrojmë vendin tonë. Dhe nuk do ta lëmë Rusinë të na shkatërrojë. Apo e pengon apo e vështirëson luftën e Ukrainës fakti që ende nuk është zhbllokuar fondi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a ka nevojë sot Ukraina më shumë nevojë për ndihmë? Kjo ndihmë na nevojitet shumë dhe kemi ende besim që do të vi kjo ndihmë nga SBA-ja. Dhe shumë vende nuk na tregon që disa përkushtim për të luftuar Tiranën nga idetë e tyre për të shkatruar sigurinë në glob, për të ndryshuar kufijt, për të kryer gjenocid ndaj vendeve të tjera. Dhe kjo është një ide shumë e rrezikshme që duhet patur parasysh. Ju falenderojmë shumë zoti Gonçarenko për këtë intervistë në A2 CNN. CNN. Faleminderit.